është të kishtë një zhjetje, si pasur. Këtu të isha mbushur gjithë sheshe, të këshin ardhë dhe gjithë, të këshin dhejrë dhe këtu dhe sa të më pa një përgjithësi morale, po përgjithësi penale, të gjithë, që nga roja, që nga mësuesit, që nga mësuesit kujdestar, që nga dhe të rejta, që nga djalin e ka patur aty, që nga oficeri i policis, që mund të këshin përëndaluar. Si ka qënë ajo shkollë, që kjo mund këshin përëndaluar, e nuk u bë. Nuk të të them, edhe unë moralisht ndjehe fajtore për këtë gjë. Dhe jo ata që ndjehen, duhet të ndjehen normalisht. Pse ndjehet fajtore, zonja? Si penale, edhe një tjetër. Fëmija sot ka dhe një intervist. Dhe ka thënë që kanë qënë tre veta. Dhe krimi bulohet nga shteti dhe nuk e ndjeri sepse thonë që aji mund tjetë fëmija e një funksionarit të lartë të shtetit. Dhe më thënë, kur kështë bërë ka që madhe dhe fshejë, një majo që në do të njerëzët të tjerë që nuk kanë mundësi, nuk të ngrejnë zërin, nuk të shtetë. Nuk di që të them për para. Ju tha që djali juaj shkonte në shkollën Fanoli. Po, shkolla e Fanolit kjo ka qenë historikisht. Do të thënë asnjë nuk mban përgjegjësi, është një hanë me dy porta, nuk gjen dot asnjë lloj asnjë informacioni, asnjë mbështetje nga stafi pedagogjik, një mungesë etike, nuk di çfarë do të them. Të nesme në shkollë që duhet të bëhej, mund të bëjmë mësim, të merrni psikologët në shkollë, jo vetëm kaq, po mësuesit, bëni muhabet në sy të fëmijëve të klasës së parë. Si u vra, si u pre dhe filloi një që e njohun, fëmia e një shoqes time, kishte filluar me të qarme të mëdha të lutem dua mamin. Do me thënë një simpatia, unë nuk di që të them, nuk di që tu nuk ka funksionuar asë një halkë e shtetit. Asë shokjëria civil, asë ne, nuk di që të them, nuk di që të ankojmë për para. Mira jo që i ka rënë, se mund të kështë në dhe që njërës nga ne. Që të them? E kuptushme, në fakt, edhe gjëndja... Është një falenderoje shumë zonjën për fjalet dhe mesajin që dha edhe për sinceritetin në bised, gjatë protestës. Po.